Наверное, в этом тетрагодичка. Джалис. Люля ве он мбрем вендосим те мартохами. Vendosete martoni, eh? Po, Gjelis. Lulia është vaj shumë e mirë dhe do të kalosh jetë bukur me të. Dasmen, dëshrojmë të bëjmë këtu të ti. Po, ku tjetër, Burim? Këtu jenë në shtëpinë tënde? Mirdita, baca, Burim. Mirdita. Ashtu, ashtu, biri babës. Hopa, vajon! Zuar, Gjelis, Met. E lumja, halla. Një musën e gjete vetë, a? Dosht, e bukur qenka. Zuar, zuar, zuar. Ura, me doktor Burimin. Po shohi mami. Të lumët, ashtu e lumët. Në vendin tim do të vijë një njeri jashtë komunës sonë të cilin nuk e njeh askush. Ndërsa onë tash e sa vjetë po e pregatis zë vendësin të. Drejtori ri ka eksperiencë të madhe politike dhe ka marrë pjesë në luft. Pse? Burimi nuk ka marrë. Edha e është pjesë marrë si luft. Ti lem këto fjalë, së shtu vendi të bisedojmë rreth kësaj. Me det. Dema si apriti dasmen djalit. Si kur t'kisht e ditur, t'i luaj mirë guart, sa të t'isht e mene gjallë e shtnash. Jemi të malkuar, vetëm të këqijat në vijen bi kryet. Kështu e ka politika. Aja është loj me zjarë, kush nuk luar mirë, bjen të dhe bizit. Shka polomotit një kështë e jutë të ti! E, Morelis. Mjaftë me qenë të bitë të qenit. Jo kujtoni se unë nuk di ku shjeni dhe përse kene arën këto. Më mirë qauni dhe shkani. Nuk kërëja që të prishë dasë më një pëtim me provokime të tila. Mërë jashtë! Shtë prejtë! Qëtë sa ullis, mos e merët se vizishtë.